e tjerë e tjerë. Shka duhet në fakta? Duhet të trajtohen dhëmbët e qumshit apo duhet të lihen në gjendje të prishur derisa të bijnë ku ta diunë, derisa të ndrohen vetvetiu? Këtu po ndikojnë jo mirë dy palë. Okay. Po ndikojnë ta fërmit, po ndikojnë familja, po ndikojnë edhe dentistët që nuk punojnë me fëmijë. Okay. Në kish gajle nuk e kanë dentistët që punojnë veç me tritun për mos me hup si mundësi me pas në tardë në kanin, me pas si pacient, se kur që shikha dhe prindeve e ti edhe e familjen e ti. O në gjendje mi thonë, prindit, jo se nuk punohet me dhëmbët e qumshit. Okay. Nuk trajtohet dhëmbët e qumshit se kanë mundru. E din shumë mirë që duhet mu trajtohet. Po, mjë nejtë gati. Pri... Po ashtu, edhe ka rase kur jënë tri katër gunata në një familje, në një shtëpi, tri gunata refuzojnë për mi sil fëmijet të une. Okay. Po njona i sil vazhdimisht, nuk i ndëgjon. Aha. Ama, të lashe nuk kanë fëmija. Okay. Kënë varet nasa ju rrim gati fëmijve tonë. A pse sa mire tha doki kunota, nuk e përmeni virat, virat në...